Mirë se vini në Alkos Lab, unë jam Islam Zuzaku, profesor i kimisë. Këtu do të mësoni bazat e logaritmeve në kimi dhe shumë detyra tjera interesante, se çfarë kam përgatitur për sot, do ta shihni në vazhdim. Përshëndetje, për sot kam përgatitur këtë detyrë. Sa mole ka në 1 kg ujë në 500 g klorur natriumi, 250 g saharoz dhe 6 g karbon. Logaritet bën me këtë shprehje. Pra, nga kjo shprehje që është për masën molare të ndonjë substance, nxjerrmi se si logaritet sasia substancës dhe si logaritet moli. Shkojmë më njëherë për rastin e parë. Në vend të x zavendësojmë për ujin, gjithsesi për masën e ujit dhe për masën molare të saj. Nëse kemi kështu një shishe ku kemi 1 litër, gjithsesi 1 kg apo 1000 g ujë, për të fituar 1 mol ujë duhet marr 18 g ujë. Po për të fituar, për të pasur vërtet se sa mole kemi gjithsesi në këtë shishe që ka 1000 g ujë, atëherë logaritmi me këtë shprehje, dhe pas pjesëtimi do të shohmi se në 1000 gram uj ka 55.56 mole. Në rastin e dytë, njësoj veprojmë, dhe më thonë me shprehjen e njëjtë, në 500 gram klorotë natriumit, pjesëtojmë 58.45 që është masa e 1 mole të klorurit natriumit, dhe pas pjesimit fitojmë se në 500 gram klorotë natriumit kemi 8.55 mole. Në rastin tjetër, në 250 gram sheqer ose saharoz, kemi 0.73 mole, pra pjesojmë sasin, gjithësisht këtë masën, që është vënë në detyrë, me masën molare që është 342 gram për mol. Dhe në fund, në 6 gram karbon, ka 0.5 mol karbon. Kjo ishte e tëra për sot. Ju faleminderit për vëmendjen e juaj, besoj se ju pëlqeu kjo detyrë dhe do të ju shërbej në qërimin e njohurive të juaja. Shihemi në detyrën tonë të radhës, deri atëherë, mirëmbeqje.